Mirëmbrëma për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin qendror informativ, do të jeni në shoqërinë time dhe të kolegut Edvin Parruci. Jemi në studio me Senada Jahon, ndër të tjerë në këtë edicion do të ndiqni. Ekspertiza mjeko-ligjore ka dalë në përfundimin se vdekja e trinjakëve në Romanat të Durrësit erdhi si pasojë e karbonizimit të trupave të tyre. Zjarri në banesë u shkaktua nga loja e voglueshme me shkrepse dhe brenda pak minutash përfshiu gjithçka. Me gjithë përpjekjet, askush nuk mundi të bënte gjë pasi dritaret kishin hekura dhe dera ishte mbyllur. Policia e rendit forcat speciale, ato të ndërhyrjes së shpejtë dhe forcat operacionale po zhvillojnë një aksion të gjerë në Elbasan, gjatë të cilit kanë shoqëruar disa persona me precedent penal dhe kanë mbastisur shtëpitë dhe pronat e të dyshuarve. Operacioni drejtohet nga krerët e policisë pas takimit që Aki Çako zhvilloi me ta sot mëngjes. Burri që hodhi gruan nga kati i 4 i banesës së tyre do të vuaj vetëm 35 vite burg, edhe pse gjykata e krimeve të rënda e dënoi Ferdinand Rukon me burg të përjetshëm, ai përfitoi nga gjykimi i shkurtuar. Familjarët e viktimës e quajtën një drejtësi turpi. Aleatët e Partisë Demokratike kërkojnë ndryshimin e sistemit zgjedhor. Ndoka dhe shehi janë pro listave të hapura, të cilat sipas tyre do i jepnin mundësi qytetarëve të zgjedhin kandidatin që dëshirojnë. Ministri i Financave dhe Ekonomisë Arbena Metaj tha sot se më 1 tetor fillon në terren aksioni kundër evazionit fiskal në koordinim me statimeve doganave dhe inspektoriatit punës. Ai theksoi se ky 4 vjeçar është mandati i anti-informalitetit. Një draft i ri po hartohet nga Ministria e Bujqësisë për racat e qenëve të rrezikshëm. Pronarët e tyre do detyrohen të pajisin ata me pasaport dhe të regjistrojnë një lloj dhe në të njëjtat vende ku regjistrojnë dhe armët. Forcat e shpëtimit vazhdojnë të kërkojnë për të mbijetuar pas tërmetit fuqishëm në Meksik, nga i cili humbën jetën të paktën 230 persona. Sipas autoriteteve vendase, mbi 50 persona janë shpëtuar deri tani nga rrënojat e ndërtesave të shkatruara. Këto ishin disa prej zhvillimeve kryesore, do të flasim tani më gjerësisht. Ekspertiza mjeko-ligjore doli në përfundimin se vdekja e trinjakëve në Romanat të Durrësit erdhi si pasojë e karbonizimit të trupave të tyre. Zjarri në banesë u shkaktua nga loja e voglueshme me shkrepse dhe brenda pak minutash përfshiu gjithçka. Me gjithë përpjekjet, askush nuk mundi të bënte gjë pasi dritaret kishin hekura dhe dera ishte mbyllur. News24 ishte sërish sot në Romanat, ku të gjithë janë shokuar nga tragjedia e rëndë. Vdekja e trinjakëve të mitur në Romanat të Durrësit ka ardhur si pasojë e karbonizimit të trupit nga flakët e zjarrit që përfshiu banesën e tyre pas ditën e së mërkurës. Ekspertiza mjeko-ligjore doli në përfundimin se fëmijët ishin karbonizuar të rësisht nga flakët që përfshin shtëpinë, kur të miturit ishin vetëm, pas një prej prindërve. Sipas ekspertizës, djegja e 3 fëmijëve 4 vjeçar ka kaluar çdo shkallë, duke ju marrë jetën në pak minuta. News24 ka qenë brenda banesës e cila sot qëndron e mbyllur nga ana e familjarëve. Në banesë pothuajse gjithçka është e djegur, gjurmët e tragjedisë së djeshme janë ende prezente. Flakët e zjarrit kishin përpir gjithçka në atë dhomë ku gjendeshin 3 voglushë të cilëve nuk mundet do t'ju jepej ndihma e parë. Sipas policisë së Durrësit, banesa ka qenë e mbyllur, ndërsa dritaret kanë qenë me kangjulla, çka e ka bërë të pamundur që bashkëfshatarët të jepnin ndihmën e parë 3 fëmijëve dhe të mos përfundonin në një tragjedi të rëndë. Mësohet se trinjakët ndodheshin të vetëm në banesë, pasi babai i tyre Gazmend Konçi ndodhej në punë larg Romanatit, ndërsa nëna Migena Konçi kishte shkuar së bashku me 2 vajzat e saj më të rritura, 8 dhe 10 vjeç, tek vjera e saj, shtëpia e së cilës ndodhej pak metra larg. Ishte tepër vonë kur ajo u kthye në shtëpi, pasi fëmijët e saj i gjeti të 3 të pajet. Perënia i dha, perënia i mori. E ama e këtyre fëmijëve i ka mbyllur aty për momentin, sa kanë ardhur për 100 metrash deri këtu për mi fru fëmijët me mësu, me bë detyra se nuk i leshin ato fëmijët e vegjël aty 12. Po që shaka, ke pres fyse dhe detyrimisht ta erdhën me mësu këtu. Sa i ka produktuar në momentin kur këtu ka plas zjarri atje. Do kenë pas një shkreps ato dhe sipas asaj që është djeg përpara është djeg perdja. Perdja është kaput. Ka rënë divan masen marrë me radhë se kërvati ishte bërë shkrume, aty kanë gjetë masen jashtë në sipërfaqe pllakat. Ngjarja ka shkaktuar dhimbje edhe për shumë banor të zonës. Më keq s'ka mo, nuk ka më më keq, më doktor mrena. E pa imagjinuar për zonën tonë. Një familje e mrekullueshme, një familje e shkëlqyer. E këta nuk e kishin mbushur moshën, po unë i mora në kopsht, i pas vetë, të bukur.
të zgjuar, por ja që ndodhi. Inspektorati Shtetëror Teknik Industrial në një deklarat pas ngjarjes tha se zjarri ishte aksidental dhe ishte shkaktuar nga loja e fëmijëve me shkrepsen, e cila është ndezur duke shkaktuar flak në objektet e shtëpisë. Besohet se teksa luanin me shkrepse, fëmijët ju kanë vënë zjarrin perdeve dhe pas kësaj gjithçka mori flak shumë shpejt, e gjithë dhoma ku ata ishin u shkrumbua. Nëna dhe babai i 3 njagëve janë në gjendje shoku nga humbja e paimagjinueshme që kanë pësuar. Pranë tyre ndodhet vazhdimisht një mjek për t'ju asistuar. Pak ditë pas ngjarjes së rëndë ku godit mjeti i zëvendës drejtorit të policisë së Elbasanit, policia e shtetit ka nisur një operacion në këtë qytet. Operacioni e synon arrestimin e personave me precedent kriminal. Policia ka ngritur grupe kontrolli në të gjitha lagjet e qytetit. Janë arrestuar dhe shoqëruar disa persona, si dhe janë bllokuar disa automjete. Policia e shtetit ka nisur një kontroll në të gjithë qytetin e Elbasanit për arrestimin e personave me precedent kriminal. Operacioni ka nisur mes ditën e së njëjtës në mbështetje të policisë e Elbasanit. Kanë shkuar dhe forcat speciale. 27 persona janë shoqëruar dhe një është arrestuar pasi ishte në kërkim për vjedhje. Në komunikatën zyrtare të policisë thuhet se janë bllokuar disa asete, ambiente të ndryshme dhe makina luksoze që i përkasin individëve me precedent kriminal. Drejtori i policisë Haki Çako pranoi se operacioni në Elbasan vjen pas përplasjeve të para disa ditëve. Megjithatë, ai u shpreh se do të shtrihet në të gjithë vendin. Jemi të vendosur për t'i vënë përpara përgjegjësisë ligjore, por gjithashtu jemi të vendosur për të çuar deri në fund, për të sekuestruar dhe konfiskuar gjithë këta individ të cilët të kërkojnë të sfidojnë shtetin. Ne kemi ndërmarrë këtë operacion, i cili nuk do t'jetë vetëm në qytetin e Elbasanit, por në të gjitha qytetet ku ne disponojmë informacione mbi bazën e analizave të detajuara të grupeve dhe të individëve të cilët kanë aktivitet dhe veprimtari kriminale. Sigurojmë dhe njëherë të gjithë qytetarët e Elbasanit se policia e shtetit, Ministria e Punëve të Brendshme dhe gjithë qeveria shqiptare do të jetë prezent dhe vendosur për të siguruar rend dhe qetësi. Në 2 vitet e fundit, qyteti i Elbasanit është përballur me ngjarje shumë të rënda kriminale, të cilat nuk janë zbardhur ende. Policia e Tiranës në bashkëpunim me prokurorin ka mbijuar operacionin Vjesh 2017 duke sekuestruar prona dhe llogari bankare të cilat dyshohen se janë përfituar nga aktiviteti kriminal. Vlera e llogarive bankare të sekuestruara së fundmi kap shifrën $660.000, ndërsa janë sekuestruar dhe një apartament 100 m2, si dhe një dyqan 80 m2. Apartamenti, dyqani, si dhe një llogari bankare në vlerë $460.000, policia thot se i përkasi një shtetasi me inicialet YD, kurse një shtetasi tjetër me inicialet DSH janë sekuestruar $200.000. Në kuadër të goditjes së krimit, policia e shtetit në bashkëpunim me prokurorin ka nisur prej pak ditësh një operacion ndërkombëtar për verifikimin dhe bllokimin e pasurive të palishme. Deri tani mësohet të jenë bllokuar qindra mijëra euro pasuri në apartamente, makina, biznese, llogari bankare të cilat dyshohet të jenë krijuar nga aktivitete kriminale, siç janë trafiku i drogës apo i prostitucionit. Bashkimi Evropian mbështet qartësi perspektivën e vendeve të Ballkanit Perëndimor për të bërë pjesë e Unionit. Deklarata vjen nga 2 zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian, Mogherini dhe Han, pas takimit të zhvilluar me 6 liderët e Ballkanit Perëndimor gjatë asamblesë OKB-s. Shefja e politikës së jashtme të BE-s Federica Mogherini dhe Eurokomisioneri për zgjerimin Johannes Hahn u kanë konfirmuar 6 liderëve të Ballkanit Perëndimor mbështetjen që BE ofron që këto vende të jenë pjesë e Unionit. Pas takimit të zhvilluar gjatë asamblesë së përgjithshme të OKB-s në New York, Mogherini dhe Han përmes një deklarate të përbashkët theksojnë se Bashkimi Evropian porrit mbështetje ndaj të gjithë partnerëve drejt objektivave të arritshme dhe realiste, siç i quajnë ato, në mënyrë që përparimi të jetë i pakthyeshëm deri në fund të përfundimit të mandatit të tyre. Në këtë deklaratë të përbashkët, Mogherini dhe Han shprehen se morën konfirmimin nga 6 udhëheqësit e vendeve të Ballkanit Perëndimor për të përforcuar punën e reformave, në veçanti për drejtësinë, sundimin e ligjit dhe të drejtat themelore,
si dhe për bashkëpunimin rajonal dhe marrëdhëniet e fshinjësisë së mirë. Shefja e politikës së jashtme të BE-s Federica Mogherini dhe Eurokomisioneri për zgjerimin Johannes Hahn u takuan me udhëheqësit e Shqipërisë, Kosovës, Malit të Zi, Bosnjë-Hercegovinës, Serbisë dhe Maqedonisë. Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme Dimir Bushati ka folur nga New Yorku për integrimin e Shqipërisë dhe hapat që duhet të ndërmarrë shteti në mënyrë që Bashkimi Evropian të marrë një vendim pozitiv deri në qershorin e ardhshëm. I pyetur nëse Greqia është një rrezik potencial, Bushati tha se shteti fqinj nuk mendon të kushtozojë integrimin e vendit tonë. Në mars do të ketë një takim, le të themi, të Bashkimit Evropian me të gjitha vendet që janë pjesë e procesit zgjerimit, do të njihen me raportet e Komisionit Evropian dhe ne synojmë që në harkun kohor që nga tani e deri në qershorin e vitit tjetër të kemi disa hapa konkret në të drejtim që do t'i krijonin mundësi Bashkimit Evropian për të marrë vendimin final për fillimin e bisedimit për antarësim me Shqipërinë. Gjatë takimeve me homologun tuaj grek është deklaruar se keni rënë dakord për të trajtuar problemet e trashëguara, por duket se nuk është bërë ndonjë hap i rëndësishëm përpara. Cilat janë pengesat? Janë bërë disa hapa konkrete përpara, së bashku me homologun Kocias do të ulemi me një ekip ekspertësh për t'i trajtuar në një gjykim edhe më politik këto çështje. Ka shikni Greqinë si një vend që mund të kushtozojë përparimin e vendit tuaj në marrëdhëniet me BE-n, nisur nga deklaratat e fundit të drejtuesve të lartë grek? Natyrisht nuk besoj se është në interesin dhe në dëshirën e Greqisë për të vendosur kurthëzime ndaj perspektivës europiane të Shqipërisë. Në këtë moment që flasim, kemi rënë dakord për një kalendar të qartë aktivitetesh që do të përfshi jo thjesht burokratët dhe pjesën teknike të dy vendeve, por edhe pjesën politike. Vetingu në polici, lufta kundër drogës, krimit organizuar dhe parandalimi i azil kërkimit kanë qenë në fokus të takimit ministrit të brendshëm Fatmir Xhafa dhe ambasadores së Holandës në Shqipëri Devi van der Verde. Nga ana e saj ambasadorja theksoi se vetingu në policinë e shtetit do të rrisë besimin e qytetarëve. Sa kaq ministri e njohu diplomaten me një sër masash për regjimin kufitar, siç është forcimi i kapaciteteve njerëzore dhe niveli profesional në pikat kufitare. Ambasadorja holandeze u shpreh e gatshme për të mbështetur prioritetet e reja të Ministrisë së Brendshme përmes asistencës teknike dhe logjistike. Aleatët e Partisë Demokratike kërkojnë ndryshimin e sistemit zgjedhor, edhe pse nuk ka ende një vendim përfundimtar për reformën zgjedhore, dy aleatët nuk i fshehin propozimet që kanë. Ndoka dhe shehi janë pro listave të hapura, të cilat sipas tyre do i japin mundësi qytetarëve të zgjedhin kandidatin që dëshirojnë. Aleatët e Partisë Demokratike kanë identifikuar sistemin zgjedhor që duan. Ne duam një sistem i cili t'japi drejt shqiptarëve të votojë dhe parti alternative, kjo është. Unë për vete do isha për një sistem kombinu majoritar plus proporcional. Me për të thash nuk ka ardhur dita për diskutu sot sistemi. Proporcional kombëtar preferencial do të ishte zgjidhja më mirë në të kushte, për faktin që Partia Demokratike dhe Partia Socialiste asnjëherë nuk kanë miratuar një reformë për të vendosur standarde, për të respektuar frymën e kushtetutës, për të respektuar votën e qytetarëve, por janë përpjekur që nëpërmjet mekanizmave të kodit zgjedhor të përshtojnë partitë e tjera politike nga përfaqësimi. Edhe pse ndahen në qëndrime sa i takon sistemit zgjedhor, Dashamir Shehi dhe Nart Ndoka bashkohen për listat e hapura. Shqiptarët do ta dinin që ku e diun, zotin Shehi e votojnë 50.000 vetë dhe zotin Hoxha e votojnë vetëm 20.000. Edhe kishte kriju me vite një hierarki politike, një qytetarët duhet ta dinë kush vlen më shumë. Me po kryetarëve të partive si ka pëlqyer kjo punë. Se hierarkia krijohet dhe brenda partisë. Po diskutojmë që po është një kërkesë normale, në çështë flasim për një demokraci, që tulim me rolin e kryetarëve të partive, kjo do të jetë një mënyrë pra që qytetarët kenë mundësi që brenda listave të partive politike të zgjidhin ato kandidatë që ato preferojnë. Kreu i Demokristianëve dhe ai lëvizjes për zhvillim kombëtar janë pro përdorimit të elektronikës, megjithse nuk e fshehin skepticizmin se teknologjia nuk e shmang plotësisht vjedhjen e votave. Qytetarë që ka vendosur shitet që ke shtëpia vet, dash me elektronik, dash me letër, po i soi do shitet.
Por ama këtë vjetën, këtë shitjen që bëtë tavolinë, që ti s'ke kartë identiteti, hynë voton, komisioneri jotë në bush letrën, sigur ti ke qenë këtu, ti je në Angli, do me thonë, garancin që ti ke hyke ku ti je po njëti person, këtë e eliminon pëtë. Numërimin e përshpejton. Heqo rolin shpesher abuzus të mira komisionerë në përshqipit, këto i bëm. Ne do të largojmë nga, si të thush, nga zullumi a i sa është e mundur për sistemin. Por nuk është vetëm kjo, për faktin që taktikat elektorale që përdori Partia Socialiste dhe mazhoranca aktuale, tashme dihen, ishte blerja dhe të dërsimi i votës, presioni mbi administratën publike. Pra kërkon një sër hapash dhe ne dëshojmë një sistem i cili mund t'i përballojnë ose mund t'i minimizojnë edhe këto afera që vrehen. Lulzim Basha thiri një ditë më parë tryezën e aleatëve për reformimin e sistemit zgjedhor. Kreu i Demokratëve ka lajmëruar se diskutimet do të përfshinë edhe partitë të tjera opozitare, duke lënë të kuptohet se po shihet mundësia e bashkimit të qëndrimeve edhe me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Burri që hodhi gruan nga kati 4 i banesës së tyre në Fier do të vuajë vetëm 35 vite burg. Edhe pse gjykata e krimeve të rënda e dënoi Ferdinand Rukon me burg të përjetshëm, ai përfitoi nga gjykimi i shkurtuar. Familjarët e viktimës e quajtën një drejtësi turpi. 35 vite burg. Ky është dënimi që gjykata e krimeve të rënda firmosi për Ferdinand Rukon, i cili vrau gruan duke hedhur nga kati 4 i pallatit ku banonin. Krimi makabër ndodhi pak ditë pasi Liliana Ruko, nën e 2 fëmijëve, kishte siguruar një urdhër mbrojtje nga gjykata për shkak se dhunohej nga i shoqi. Por dokumenti gjyqësor nuk e mbrojti as pak gruan, e cila sikurse u provua gjatë procesit gjyqësor, u dhunua barbarisht nga burri i saj, i cili më pas e zhveshi dhe e hodhi nga lartësia. 5 shkatgjykuese e gjeti fajtor Rukon për akuzën e vrasjes për shkak të marrëdhënieve familjare dhe e dënoi atë përjetësisht, por për shkak se në fillim të procesit pati pranuar kërkesën e tij për gjykim të shkurtuar, pozita e të pandehurit u lehtësua ndjeshëm, pasi dënimi ju reduktua në 35 vite heqje lirie. E duket se ishte kjo arsye që solli reagimin e ashpër të familjarëve të Liliana Rukos, të cilët e cilësuan dënimin të turpshëm. Drejtësia e qelbur. Turpësht. Të vasit dhe ne pasaj kërkojmë falje. Unë jam i vllai viktimës, është e pa drejtë, se ishte në mbrojtjen e shtetit. Prisnim dënimin maksimal, ju dham gjykata më shiroi dhe ju dha dënimin minimal. Ne shprehim pakënaqësinë tonë. Vendimi për Ferdinand Rukon vjen pak ditë pasi Këshilli i Lartë i Drejtësisë urdhëroi nisjen e hetimit për gjykatësin Ergjys Selmani, i cili dyshohet se vonoi zbardhjen e urdhrit të mbrojtjes për 42 vjeçaren. Nëna e 2 fëmijëve u vra barbarisht në dhjetor të 2016 në qytetin e Fierit, pak kohë pasi çifti ishte kthyer nga Gjermania. Teuta Muçaj është një 62 vjeçare nga Shkodra, e cila është dhunuar prej 47 vitesh nga bashkëshorti. Ajo ka rrëfyer për gazetarin Senad Nikshi kalvari nevojtjeve. Edhe pse ka urdhër mbrojtje ndaj bashkëshortit, ajo ndihet e friksuar me rrezikun se një ditë ai do ta vrasë. 47 vitet e martesës për nënën e 4 fëmijëve janë vite të mbushura me dhunë, urrejtje dhe frikë. 62 vjeçarja Teuta Muçaj nga Shkodra, edhe pse në tutelën e bashkëshortit për vite me radhë, guxon të flasë mbi atë që ka duruar deri më sot, dhunë sistematike, duke nisur që prej fejesës së tyre, që shumë shpejt u kthye në ferr. Dejakun s'ma ka hekur, të më fy, të më ra, të thy, ka rriti deri në ekstrem, sa ja që për me mytë, me mra mas krejet, me thika me qatë, mas 47 djetë, mushka të rrutët alisht. Pasi nuk ka pranuar të divorcohet, bashkëshorti është larguar nga banesa, por ka zgjedhur të jetojë shumë pranë gruas. Teuta tregon se dhuna ndaj saj ka vijuar, edhe pse ka marrë një urdhër mbrojtje ndaj tij. Unë jam me urdhër mbrojtje dhe 2 herë ka thënë urdhrin e mbrojtjes. Në lokal afër në Velipoj, mori një lev hekrit për me mëra, thirra policin, e kanë shoqënuar në rajon. Urdhrin e mbrojtjes, pun as 3 javas që e mora, nolli kja mesele, me që unë jam e tillë,
I thash, shkom ndaj. Më thejve i 2 dyrt, derën kryesore të shtëpisë edhe për me hy me meramu. Ka patur edhe momente kur Teuta ka menduar se historia do t'i përkas së kaluarës e ka vendosur të falë dhënuesin e saj, por gjithçka ka rinisur sërish. Pas një pendes, bashkëshorti ka kërcënuar në forma të ndryshme gruan e tij. Tan jetën njashtu ka ba, veç unë e shkreta, babja, nanja, moterja, vllaja, jam detyruar me se kam gjatë një shtëpi 2 vjetër. E friksuar për jetën e saj, Teuta thot se ndihet vazhdimisht e kërcënuar nga bashkëshorti. Frikë kam për të vetëm arsye se mu zon 3 herë me armë, e me elshu pas i far dënimit, pra edhe mu më vret nesër, edhe prap del si ka dalë edhe 3 herë tjera. Unë i kërkoj shtetit që të bajnë drejtësi tamam. Si Teuta në Shkodër ka edhe shumë gra të tjera në Shqipëri, të cilat janë prej dhunës për vite me radhë dhe jeta e tyre është në rrezik. Gjykata e Tiranës la të lirë 19-vjeçarin Kelvin Bliu, i cili pasi aksidentoi një 14-vjeçar në bulevardin Jeanne d'Arc, u largua pa i dhënë ndihmën e parë. Ndaj Bliut rëndojnë akuzat e shkeljes së rregullave të qarkullimit rrugor dhe largim nga vendi i aksidentit. Por për shkak se nuk ka ankim nga i dëmtuari ndaj të dyshuarit u caktua masa e detyrimit për paraqitje. Bliu udhëtonte me një makinë tip Benz kur përplasi motorin me të cilin udhëtonte i mituri. Nga data 1 tetor, tatimorët do të zbresin në terren për të nisur fazën e 3 të luftës kundër informalitetit. Sipas Ministrit Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmetaj, në fokus do t'jenë si përmarrësit e mdhenj, por pa lënë jashtë vëmendjes edhe biznesin e vogël. Ashtu sikur se kishte paralajmëruar se mandati i dytë do të konsiderohet si mandati anti-informalitet, qeveria nuk ka vonuar në zbatimin e kësaj nisme. Ka qenë Ministri Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmetaj i cili shpalli fillimin e këtij aksioni që zyrtarisht në terren do të nisë më 1 tetor. Sipas ministrit, në këtë fazë të re, fokusi do të jenë evazorët. Çdo ditë që do kaloj, toleranca zero ndaj evazionit do të jetë evidente dhe do të jetë në qendër të punës së tatimeve, doganave. Ndryshe nga 2 fazat e mëparshme, këtë radhë institucionet zbatuese të aksionit janë më të përgatitura dhe vëmendja do të përqendrohet kryesisht tek bizneset e mëdha, por pa shmangur kontrollet për kuponin tatimor, regjistrat fiskal, inventarët dhe punësimin e sigurisë në punë. Tatimet, doganat dhe inspektoriati i punës të mbledhur në grupe të përbashkëta do të kenë një kalendar të detajuar punësh në terren dhe nga zyra, fokusi tek biznesi i madh, por ndërkohë pa lënë jashtë fokusit biznesin e vogël. Ndërkohë ministri ka sqaruar edhe sektorët ku do të kryhet kjo betejë. Që nga shërbimet, që nga shitja me pakic, që nga prodhimi, të cilat janë në fokus të një risku më të detajuar, importi apo prodhimi, tek inventaret, tek shitjet nga biznesi i madh tek biznesi i vogël. Gjatë vizitës në një sipërmarrje prodhuese në fushën e artikujve ushqimor, Ahmetaj shpjegoi se po në muajin tetor, paralelisht me anti-informalitetin, do të nisë një tjetër reformë. Tani bëjmë një përpjekje të re nëpërmjet planit shumë të detajuar të deregulimit që do të kemi mundësi ta shpallim në tetor. Nëpërmjet digitalizimit të shërbimeve, të reduktojmë një masë të madhe radhësh kërkesash për shërbime. Sipas ministrit, faza e 3 e luftës kundër informalitetit do të zgjasë 1 vit dhe ka si qëllim rritjen e të ardhurave, ndërgjegjësimin e sipërmarrjes, zgjerimin e bazës tatimore dhe rritjen e transparencës së punësimit. Ngjarja ku një vogëlushe shqiptare u sulmua fatalisht nga 2 pitbullët e familjes në Itali ka ngritur pikpyetje të shumta për shkakun se pse ndodhi. Ekspertët thonë se familja nuk ka ditur të dallojë shenjat e agresivitetit të qenve. News24 mëson se një draft i ri po hartohet nga Drejtoria e Veterinarisë në Ministrinë e Bujqësisë për racat e qenve të rrezikshëm për shoqërinë. Qenë duhet pajisen me pasaporta të veçanta për t'u identifikuar, si dhe do të regjistrohen nga pronarët, siç regjistrohen armët. Nuk kanë qenë të pakta ngjarjet kur qenë të rrezikshëm kanë sulmuar qytetarët. Në shumë raste qenë lëvizin në ambiente publike pa maska apo qafore mbrojtëse. Disa raca janë në listën e zezë të qenve të konsideruar agresive të rrezikshëm. Madje në disa vende diskutohet që ata të mos lejohen të mbahen në familje dhe në ambiente publike. Një bazë religjore po përgatitet nga Drejtoria Veterinare në Ministrinë e Bujqësisë.
Parashikohet që 10 racat agresive të rrezikshme të qenve të matrikulohen me çip dhe të pajisen me pasaporta të veçanta. Drejtori i Drejtorisë Veterinare Edi Ferko tha për News24 se drafti i ri parashikon që pronarët duhet të regjistrojnë kafshët, aty ku regjistrojnë armët. Ferko tha se do të ketë sanksione të rrepta dhe penalitete për pronarët e qenve që nuk zbatojnë ligjin. Ngjarja makabre ku një vogëlushe u sulmua nga qen pitbull të familjes tronditi jo pak opinionin publik dhe ngriti shumë pikpyetje për shkakun pse ndodhi. Dhëmbët e këtyre 2 pitbullëve i morën jetën tragjikisht vogëlushes shqiptare Victoria në kopshtin e familjes së saj në Flero të shtetit fqinj të dielën e kaluar. Specialistët hedhin dyshime se Victoria u ka ngacmuar ushqimin, prandaj u sulmua fatalisht deri në vdekje. Krahët e gjyshit nuk e mbrojtën dot vajzën nga pitbullët e pamëshirshëm. U desh breshëria e plumbave të karabinierëve që pitbullat të ndalonin sulmin. Në rastin e fjalë, varet nga mënyra se si është trajtuar qeni kur ka qenë gjithmonë i vogël. Në rastin e fjalë, vajza mos gaboj ka ngacmuar ushqimin. Kjo nuk është hera parë ndoshta që këto shenjë e ka shfaqur agresivitetin. Do ketë shfaqur edhe më përpara dhe kjo ka qenë thjesht një përfundim fatal. Fqinjët e familjes shqiptare në Itali thanë për media se 2 qenë kishin shfaqur edhe më herët shenja agresivitetin ndaj tyre dhe qenve në lagje, por familja nuk ishte marrë asnjë mas. Sipas veterinerit në Spitalin Veterinar Ndërkombëtar të Tiranës, pitbulli njihet si qen luftarak dhe konsiderohet një ndër racat më të rrezikshme me karakter dominant. Kushdo sipas veterinerit duhet jetë i përgjegjshëm për kujdesin që duhet të tregojë, nëse mban një qen pitbull dhe duhet të di disa rregulla. Çfarë duhet dinë një familjar? E gjithë edukata formohet kur qeni është i vogël. Qeni pitbull është një nga qenë më miqësor në familje, por gjithmonë karakteristikat dhe karakteri i qenit formohet nga mënyra se si ne e trajtojmë, e mësojmë, e edukojmë. Fatkeqësisht këto rregulla nuk njihen dhe nuk zbatohen nga të gjithë. Por çfarë duhet të bëjnë prindrit nëse qeni shfaq shenja agresiviteti ndaj fëmijëve apo familjarëve? Jashtë shtetit ka kurse, ka shkolla për qenë, por edhe këtu ka njerëz që janë të specializuar dhe janë trajnues të qenve. Në momentin që qeni shfaq këto shenja, është mirë që të kontaktojnë edhe të çojnë për një trajnim më specifik të këto njerëz. Ekspertët në botë bien dakord se fëmijët që janë nën moshën e fillimit të shkollës në asnjë mënyrë nuk duhen lënë vetëm me qenin. Nëse qeni apo fëmia kanë sjellje të rrëmbyera dhe agresive, atëherë kujdesi dhe vigjilenca e prindërve duhet të jetë maksimale. Përfundon rekonstruksioni i rrugës o Gjakut në 104 në kryeqytet. Gjatë inspektimit, kryebashkiaku Erion Velia i tha se nga investimi janë përfitues jo vetëm 10.000 banorë të zonës, por edhe bizneset pranë. Velia i zbuloi gjithashtu detaje nga investimi në rrugën e Dibrës, sikundër është zgjerimi i trotuarve përmes tërheqjes së murit shkollës së bashkuar. Njësia 34 në Tiranë tashmë lidhen mes tyre me anë të një rruge të rikonstruktuar të pajisur me të gjithë sinjalistikën e nevojshme për lëvizshmërinë e njerëzve dhe mjeteve. Kryetari i Bashkisë Erion Velia i tha se rruga i Ndreqoni, ose e njohur si rruga e Oxhakut, është vetëm një nga investimet e rëndësishme që bëhen në zonë, pasi paralelisht po punohet edhe në rikonstruksionin e plot të rrugës së Dibrës. Është një situatë krejt tjetër, jo vetëm rruga dhe cilësi më e mirë, vendet e reja të parkimit, hapësirat gjelbërta, rregullim fasadash, dhe jemi duke menduar dhe për një akupunktur ku mund vendoset një treg apo një kënd lodrash, edhe shtojca të tjera që mund t'i bëhen projektit për ta bërë rrugën akoma më të mirë. Është një rrugë që lidh 2 njësi gjigande të Tiranës, 3 me 4, edhe besoj që me ndërhyrjen që do të bëjmë edhe në rrugën e Dibrës, ku do të tërhiqet edhe muri i shkollës bashkuar për ta bërë më funksional gjithë ato trotuar, pra pa hipur e zbritur disa ershkallët, pra që të jetë aksesueshëm nga të moshuarit, nga ata që shtyjnë një karrocë, nga ata që janë me aftësi të kufizuar, besoj që e gjithë lagja konturohet. Në këtë inspektim, Velia shoqërohej nga deputetja socialiste Blerina Gjulameti, që tha se falpunës së bashkisë Tiranës po jepet pamja e një qyteti evropian. Duke parë që ne investojmë çdo ditë në infrastrukturën rrugore, në atë shkollore, në pjesën e ndërtesave, në kopshte, në çerdhe, në çdo gjë që i përmirëson jetën qytetarëve, unë mendoj që jemi në rrugën e dur për ta ndërtuar Tiranën që duam ashtu siç duhet jetë, një qytet që i ka të gjitha standardet europiane. Automjetet në Tiranë do të kufizojnë lëvizjen e tyre nesër për shkak të ditës pa makina që Bashkia e Tiranës organizon si pjesë e qindra qyteteve në botë për të mbrojtur jetën dhe mjedisin. Në kuadër të kësaj dite do të ketë panajire informimi për mjedisin, panajire të lëvizjes alternative si automjetet me energji elektrike apo biçikletat dhe zona pedonale dedikuar qytetarëve për të shëtitur.
Ky e premte e gjen Tiranën me reduktim të makinave në 20 rrugësh dhe sheshesh kryesore. Në kuadër të javës së lëvizshmërisë, 22 shtatori do të jetë dita pa makina edhe për kryeqytetin e shqiptarëve. Bashkia e Tiranës ka parashikuar bllokimin e 2 shesheve publike dhe 2 rrugëve në zonën e Ish-bllokut për t'u rikthyer ato qytetarëve që përdorin mënyra alternative të lëvizshmërisë, si bicikletat, ecën në këmbë apo transporti urban. Sheshin që është e rruga Durrësit, mbas Ministrisë së Arsimit, do bllokohet nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 24 të darkës. 2 rrugët e bllokut bllokohen po në këtë orë dhe në këtë ditë në datën 22 të premten. Sheshin Nën Tereza duke bërë aktivitete të ndryshme. Në sheshin Nën Tereza do kemi një panajër të makinave elektrike. Përfaqësues të Bashkisë së Tiranës u drejtuan qytetarëve me një thirrje konkrete që jo vetëm 22 shtatori, por edhe ditë të tjera të jenë sa më pak të ngarkuara me trafik. Duhet i bëj thirrje të gjithë qytetarëve të Tiranës të na bashkohen, pasi duhet kuptojmë që një makinë ndot 350 gram karbon në qytetin e Tiranës, në qytetin tonë, dhe për një makinë duhet të mbillen 2 pemë. Kështu që të lutem, na u bashkoni, ecni me bicikletë, ecni në këmbë. Aktivitetet për këtë ditë kanë nisur që me fillimin e kësaj jave, që nga panajëret e ndërgjegjësimit e deri tek promovimi i mjeteve alternative të lëvizshmërisë që janë miqësore me mjedisin. Qendra e trajtimit të fëmijëve me autizëm në Gjirokastër aktualisht po punon mbi kapacitetin e nevojshëm. Rritja e numrit të fëmijëve që marrin shërbim në të ka vështirësuar punën e stafit. Në këto kushte, drejtuesit e kësaj qendre kërkojnë nga shteti mbështetje financiare për shtimin e personelit dhe të ambienteve trajtuese për fëmijët. E hapur 5 vite më parë, Qendra e trajtimit të fëmijëve me autizëm në Gjirokastër ka patur një shtim të ndjeshëm të numrit të fëmijëve që trajtohen në të. Sipas drejtoreshës së qendrës Lindi Taluzo, aktualisht po punohet mbi kapacitetin e nevojshëm, gjë që ka vështirësuar punën e stafit. Nëse në muajin janar kemi patur 36 fëmijë, aktualisht janë bërë 48 fëmijë që vijnë nga gjitha bashkitë e qarkut Gjirokastër. Një vështirësi që ne kemi për momentin është pikërisht rritja e këtij numri në momentin që kapaciteti maksimal i qendrës është për 40 fëmijë. Në këto kushte, drejtoresha Luzo kërkon nga institucionet përgjegjëse fonde shtesë për mbështetje jo vetëm me staf, por edhe të shtimit të ambienteve. Të mund të mobilizohen fonde shtesë për të garantuar edhe një rritje qoftë nga ana e pjesës logjistikës, por edhe për të parë mundësinë e ofrimit të këtyre shërbimeve në ambiente të tjera, për shkak se dhe shtimi i numrit kërkon edhe shtim të mjediseve. Aktualisht në këtë qendër trajnimi ka mungesë të fizioterapistit, ndërsa trajnimet kualifikuese të kryera nga Ministria sipas Luzit kanë qenë jo të mjaftueshme. Stafi është trajnuar edhe në mënyrë individuale, por edhe disa trajnime që kanë qenë, me thënë drejtën, sporadike nga Ministria apo nga institucionet të tjera. Qendra e trajtimit të fëmijëve me autizëm në Gjirokastër trajton 48 fëmijë të moshës nga 3 deri në 14 vjeç, nga i gjithë qarku i Gjirokastrës. Pjesës tjetër të fëmijëve ky shërbim u mohohet si pasojë e vështirësive ekonomike dhe mungesës së transportit, ndërkohë që raportohet për një numër jo të vogël të rasteve të paregjistruara të fëmijëve me nevoja të veçanta. Në zonat e thella të Shkodrës vijon të kultivohet kanabis sativa, por kjo në sasi shumë herë më të reduktuar. Pohimi ka ardhur nga prefekti Paulin Radovani, pas takimit të mbajtur me përfaqësues të OSBE-s dhe Ministrisë së Brendshme, ku është raportuar mbi luftën kundër kultivimit të lëndëve narkotike. Përfaqësues të OSBE-s janë dalur në Shkodër për të zhvilluar takime me përfaqësues institucionesh në lidhje me luftën kundër kultivimit të kanabis sativës. Në përfundim të takimit të zhvilluar pa kamera mbajtur në prefektur, ku i pranishëm ishte dhe drejtori i policisë vendore Gjovalin Lokaj, prefekti Paulin Radovani tha se OSBE u informua se ende në zona malore të Shkodrës kultivohet kanabis sativa, por sipërfaqet nuk janë më me mira rrënjë si më përpara. Janë në për vende ku duhet një shtator më shku, për vende të largëve, nuk kanë pronar, edhe janë numër të vogël bimësh. Kja është rezultat. Në ratë pari punës punojësit policisë, pa dhe një bashkëpunimit të mjetë që kena pas me gjithë pushtetet lokale. Prefekti Radovani shpreh gjithashtu se faji për kultivimin e drogës nuk është për shkak të mungesës së investimeve, një pretendim i ngritur ky nga kryepleqë në takim. Ne nuk na dalin se njerëz prej Shkodrës me qeta, po shkone po i mjellin, drogat janë të jo mjell ata sipërfaqe të kufizuar që lek sa policia bën shtator më shku për mi identifiku, prandaj tjetër gjë zhvillimi ekonomik, e tjetër gjë lufta që e përditshme jona kundër mjedhjes drogës.
Aksionet e kësaj vere për të zhdukur parcelat e mbjella me kanabis sativa kanë çuar efektivët e policisë në shumë zona të qarkut Shkodër, kryesisht në Dukagjin. Peshkatarët e Perlave qelë sezonin artistik në Teatrin e Operas dhe Baletit. Opera tregon historinë e dy burrave, miqësia e përjetshme të cilëve kërcënohet nga një grua. Peshkatarët e Perlave qelë sezonin artistik të Teatrit e Operas dhe Baletit. Opera vjen këtë fundjavë premier për publikun shqiptar për 3 net në skenën e shtëpisë së re të Operas shqiptare në Pallatin e Kongreseve. Sopranoja Invamula rikthehet si regjizore, por edhe si protagoniste në këtë shfaqje që mban emrin e kompozitorit Bizet, ndërsa për koreografinë është kujdesur Renata Hoxha dhe Gerd Vaso. Kalendari i këtij viti sigurisht starton me një super produksion, do të them unë, sepse ky produksion është produksioni më i kushtueshëm i gjithë kalendarit. Pra ne kemi investuar më shumë në buxhet se në asnjë shfaqje tjetër. Një punë e jashtëzakonshme është bërë me partnerët e mi, i quaj partnerë se janë të jashtëzakonshëm. Është një punë kolosale dhe sot arrim që të kemi një skenë me këngëtar shqiptar që ka një shqiptim të mrekullueshëm të gjuhës franceze. Një pjesë shumë e rëndësishme e kësaj vepre është koreografia. Në këtë produksion është punuar me shumë kulturë dhe me shumë disiplinë nga Inva, gjë që na ka bërë që jo vetëm mua dhe Gertit të punojmë, të themi, në komoditet dhe në një paqe të jashtëzakonshme, sepse nuk është e thjeshtë të krijosh dhe të përshtatesh me atë çfarë kërkon një regjisor. Për herë të parë, peshkatarët e Perlave u ngjit në skenën e Teatrit Kombëtar të Operas Baletit dhe Ansamblit Popullor në mars të vitit 1964, ndërsa për publikun francez u dha në vitin 1863. Opera tregon historinë e dy burrave, miqësia e përjetshme e të cilëve kërcënohet nga një grua. Dilema e peshkatarët e Perlave është konflikti në mes të dashurisë laike dhe betimit të saj të shenjtë si një priftëresh. Personazhi i Lelës do të interpretohet nga soprano Invamula, Ramona Tullumani dhe Simona Karafili. Vdes siç vdes një vend me regji të Rozi Kostanit ngjitet në skenën e Teatrit Kombëtar nga datat 21 deri 24 shtator. Kostani zbulon disa elemente të shfaqjes dhe konceptet e saj në skenë. Vdes siç vdes një vend e shkrimtarit dhe dramaturgut grek, Dimitris Dimitriadis, e me regji të Rozi Kostanit, ngjitet në skenën e Teatrit Kombëtar nga data 21 deri më 24 shtator. Rozi Kostani nuk është vetëm regjizorja e shfaqjes, por edhe do të interpretojë rolin kryesor, për krah aktorit Alfred Rebicka. Është autori që flet ashtu drejt për drejt, edhe tytet që kam ndërtuar janë të drejt për drejta. Janë goditse në fakt të prekin vërtet në koshiencën tonë. Ky tekst thot shumë të vërteta të mëdha. Sigurisht të vërtetat janë të hidhura. Kostani zbulon disa elemente të shfaqjes dhe konceptin e saj në skenë. Ishte vërtet sipërmarrje e vështirë. U përpoqja që ta zgjidh së pari me korin, duke futur si element kryesor korin dhe muzikën polifonike shqiptare, për t'i folur shqip publikut tonë. Implementimi i vendit si personazh ka qenë një tjetër çelës i imi, në cilin unë kam futur Violeta Trebickën. Një tjetër element janë elementet filmik, pra është ose më saktë të dalësh jashtë dhe të hysh brenda. Pra videoprojektori do jetë një element që e sjell botën jashtë brenda, pra si jemi ne jashtë dhe çfarë ndodh brenda nesh. Vdes siç vdes një vend, është psikoanaliza letrare e një vendi që dekompozohet ngadalë. Rrëfimi tronditet si një gruaje real imagjinare që shikon me tmerr se si trupi i saj merr përmasat e vendit të kalbëzuar dhe si përthahet çdo burim nga rrjedhin lëngjet e saj jetësore. Ka patur tensione në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike. Këto janë informacionet më të fundit, mbledhja që ka nisur që prej orës 18 të nderuar shikues. Do të kemi një lidhje me kolegen Elda Menga në këto momente për të mësuar detajet. Elda, përshëndetje. Përshëndetje Edvin, përshëndetje Senata, në fakt është shoqëruar me tension mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike, ka pasur pothuajse një shkëmbim fizik mes Jemin Gjanës dhe sekretares Partisë Demokratike zonës Valbona Mezini. Në momentin
ka mësuar që ka pasur një shkëmbim dhe një debat të ashpër mes tyre, pasi duke qenë se Jemin Xhana në momentin që ka qenë duke folur ka pasur disa herë ndërhyrje gjatë fjalës së tij nga zonja Mezini dhe kjo ka shkaktuar edhe asarin të situatës dhe madje edhe tentativën e zotit Jemin Xhana për t'u drejtuar më nga afër zonjës Mezini. Në fakt kanë ndërhyrë deputet të Partisë Demokratike të cilët kanë qetësuar gjakrat dhe kanë parandaluar edhe përplasjen fizike me zotin Xhana dhe zonjës Mezini, ndërkohë që për momentin mbledhja po vijon ende me debate. Fakt ishte e pritur që kjo mbledhje të shoqërohej me debate të ashpra, duke qenë që pjesë e kryesisë së Partisë Demokratike janë edhe një grup përfaqësuesis, nëse mund të them, të grupimit të quajtur si kritik të zotit Basha. Në këtë mbledhje ato kanë kërkuar në fakt edhe legalizim të fraksionit të tyre, njohje të lëvizjes së tyre, por duket se kjo nuk është shkritur nga një pjesë e mirë e mbështetësve të kryetarit të Partisë Demokratike. Vetë zoti Basha në fillim të mbledhjes ka mbajtur fjalën e tij, ku ai ka folur më tepër për analizën që duhet të nisë së shpejti të humbjes së zgjedhjeve, por edhe lëvizjen për ringritjen e Partisë Demokratike pas edhe rezultatit humbës në zgjedhjet e fundit. Për momentin këto janë detajet e fundit në fakt, pasi mbledhja është asaruar vetëm në këto orë dhe në këto momente që ne po flasim, por me sa duket pritet që kjo mbledhje të zgjas ende. Pra parashikohet që të bijojë edhe më tej. Po, faleminderit Elda për gjitha këto informacione që përcjellen në studio. Faleminderit juve. Ne do të vazhdojmë të tjera zhvillime. Është organizuar në Roshnik panajiri përvitshëm i produkteve bio të zonës, e njohur veçanërisht për prodhimet në pemtari. Fermerët kërkojnë më shumë mbështetje nga qeveria. Në Roshnik, njësi administrative në Bashkinë e Beratit e njohur për prodhimet e saj në pemtari është organizuar për të 5 vit radhazi panajiri i produkteve bio të zonës, e ndodhur në malin e Tomorit dhe kufizuar me Gramshin, Skraparin dhe Beratin. Kjo zonë, që numëron 13 fshatra me rreth 4.000 banor, ka kushtet e favorshme për kultivimin e fruta perimeve, arroreve, prodhimin e verës dhe rakis. Më shumë kemi tregtuar rushi quhet diamant. Varet e tjesh jashtë, po kemi berë vetë. Prodhimet e fshatit Vojnik. Arra, reqelra, raki rushi, raki kumue, pekmesmeni, bajame, zona jone që njohur për figun. Por nga ana tjetër, fermerët shprehen se do të donin mbështetje edhe më të madhe, pasi kanë vështirësi të mëdha në kultivimin e produkteve 100% bio. E provoj vetë, ja bëjmë smetin vetë dhe nxjerrim. Kryetari i Njësisë Administrative Roshnik, Artur Sheu, tha se përmirësimi i infrastrukturës u ka ardhur në ndihmë fermerëve për arritjen e produktit në treg sa më shpejt. Ne do kishim mbështetje më shumë te fermerët, duke ndikuar edhe pushtetet e tjera që të jenë sa më afër zonës dhe të jenë nxitës në prodhimin e tyre. Afrimi të hektarëve, se jo, është më mirë zonës. 70 hektar të mbjell vetëm me fiq numërohen në këtë zonë, nga e cila e ka marrë emrin produkti fiku i